Qytetarët po ndërgjegjësohen gjithmonë më shumë mbi rëndësinë që ka shëndeti mendor. Edhe pse pritej që viti 2021 të kishte më shumë vizitat e psikologu për shkak të ndikimit të pandemisë, ky vit ka shënuar dy fishim të personave që kërkojnë ndihmë të specializuar për problemet e tyre psikologjike. Presidentja e urdhrit të psikologut, Valbona Treska, tregon se kjo lidhet me rënjen e paragjykimit për rolin e psikologut dhe pranimin e problemeve mendore nga qytetarët. Në vitin 2021 dhe menduam që ky do ishte bumi i klientëve mbas pandemisë, por në fakt në rezulton që kemi pasur vazhdon rritja edhe në vitin 2022. Nuk është më paragjykimi i popullatës për psikologun për të mos shkuar tek psikologu. Njerëzit qasen shumë më lehtë ndaj psikologut dhe besoj që kjo është arsyeja e parë, domethënë janë shumë të prirur për të shkuar dhe njohin shumë më mirë tani profesionin e psikologut, kjo edhe për shkak të fuqizimit që urdhri i psikologut i ka dhënë profesionit psikologut në tërsi. Evidentimi i problemeve të theksuara mendore sipas psikiatres Ariana Reli vjen kryesisht nga të rinj që kanë mos marrë veshje në punë. Ajo shprehet se i duhet të kryej rreth 20 vizita në ditë, ndonse në kushte normale duhet të bëj maksimumi 6, gjë që përkthehet në ngarkesë pune. Numri i vizitave që kërkojnë ndihmën për psikiatrin është po thuaj se dyfishuar me një vit më përpara. Numri i të rinjve është rritur shumë. Përgjithsisht janë problemet të lidhura me vendin e punës apo marrëdhëniet me eprorët dhe më pak ato brenda familjes. Në një ditë përafërsisht 20 vizita. Një psikiatër duhet të bëjë jo më shumë se 6 vizita në ditë për të ruajtur kapacitetet pa diskutim, për të marrë cilësinë maksimale të shërbimit edhe pacienti. Rritjen e vizitave, psikologja dhe pedagogja Jonida Haxhiu e lidh edhe me temperaturat e larta. Stina e verës përgjithsisht shoqërohet me një shtim të problemeve psikologjike, me një shtim të problemeve të shëndetit mendor, gjë që lidhet me një sër arsyesh. Arsyeja kryesore pse mendohet që ka një shtim të problemeve të shëndetit mendor në stinën e verës janë problemet, le të themi, përjetimet fiziologjike që shkaktohen për shkak të temperaturave të larta. Temperaturat e larta kanë një efekt fiziologjik. Kanë shoqërohen me shtim të rrafjeve të zemrës, probleme djersitje, probleme me gjumin, probleme ndryshimi ritmit të ushqyerit. Në vendin tonë numri i psikologëve është në rritje çdo vit. Megjithatë, nga 1900 në total, vetëm 1200 prej tyre janë aktivë.